Sistemi i ujitjes ju dëgj. Bashk me të ngazjari edhe një pjesë e fidaneve të Mjedrës ju shkatruan. Flakët u përhapën nga fusha ngjitur me plantacionin 5 hektarësh të gzimgashit në gradicë të Drenasit. Ai të dielën rreth orës 17 u informua se zjarri ka kapluar pronën e tij. Dami është bërë kryesisht në gypat e ujitjes, një pjesë e fidanëve. Dami shkon dikon rreth 3-4.000 euro. Si duket, në bazë të hetimeve dhe të cenave që kanë ndodhur më herët, kjo po duket që është veç e qëndrueshme. Bashk me dëmin prej 4.000 euro në fidanet e Mjedrës dhe në gypat ujitës, gëzimgashit të dielën ju vodhën edhe pajisjet e tjera që ishin në kontenjerin afër tokës. Jem vjedh gjonat mrena që ka pos inventori, jem vjedh panelet solare, jem vjedh baterit komplet, mbi 10.000 euro pjesë e dëmit që kanë bo vjedhje. E vjedhet në këtë anë si pasti janë të shpeshta. Se di apo mjetë notë në këtë pjesë që s'pëbuhet vjedhje, në bazë dëmave që i kam. Gashi kishte lajmëruar policinë dhe zjarfiksit që kishin dalë menjëherë në vendin e ngjarjes dhe parandaluan përhapjen e flakëve. Ndërkaq ekipet policore si dhe forenzika kishin dalë edhe të hënën aty për të mbledhur provat që do të çonin në zbulimin e mundshëm të hajnave.